Pas kodit zgjedhor nis loja për koalicionet PS me favorizuar nga ndalimi i bashkimit të partive përpara votimeve, opozita përfiton nga aleatët që u larguan nga Rama. Monumenti Skënderbeu dhe Kulla e Sahatit në Tiranë pushtohen nga pallatet, brenda pak muajve do të duken si objekte në miniaturë. 15 viktima në 2 muaj, vrasjet shpërthyen pas hapjes lëvizjes. Italia nga ana tjetër publikon raportin e drogës, 16 ton kanabis nisura nga Shqipëria u kapën nga autoritetet. Përfundon vettingu për 1/3 në gjyqtarëve, gjysma e tyre janë shkarkuar. Franca në zgjedhje lokale në kohë pandemie, sondazhet favorizojnë kundërshtarët e presidentit Emmanuel Macron. Shikues nderuar, mirëmbrëma, unë jam Gjoj Malësia dhe ky është edicioni qendror i lajmeve. Heqja e koalicioneve parazgjedhore është një nga pikat e hedhura në tryezën e debatit politik pas konsensusit për kodin zgjedhor. Nëse krahasohen votat e 7 viteve më parë, duket se një veprim i tillë i jep avantazh majorancës aktuale. Përkundrazi, me largimin e disa aleatëve nga PS-ja dhe afrimin e tyre tek PD, kjo jep më shumë mundësi opozitës nëse koalicionet do të lejohen përpara zgjedhjeve. Në 30 qershor do të mblidhet Këshilli i Legjislacionit për të futur në procedurë kërkesën e opozitës parlamentare për ndryshim të sistemit dhe përheqjen e koalicioneve parazgjedhore. Kjo ka qenë një kërkesë e kahershme e Partisë Socialiste e artikuluar publikisht sa herë janë diskutuar ndryshime në reformën zgjedhore. Po të analizosh votat në çdo qark në zgjedhjet e 2017-s, por dhe në çdo proces zgjedhor për pushtetin qendror, qartë duket se kjo intereson socialistëve. Do të sqillim një analizë të përmbledhur të votave për zgjedhjet e fundit parlamentare, ato të vitit 2017, kur Partia Socialiste fitoi e vetme shumicën në kuvend. Projekcioni i votave mbetet i qartë. Në total në këtë qark, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet kanë marrë 86.000 vota, të cilat kanë prodhuar vetëm 7 mandate, ajsa ka arritur të prodhoj Partia Socialiste me 73.000 vota në të gjithë qarkun duke qenë më vete. Pra, me 13.000 vota më pak, rezultati ka dali barabartë. Në rast se do të ishin në koalicion, do të prodhoheshin 8 mandate, duke nxjerrë një rezultat të përgjithshëm, 8-6 në favor të opozitës. Në total në këtë qark, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet kanë marrë 139.000 vota, të cilat kanë prodhuar vetëm 15 mandate. Partia Socialiste me 200.000 vota në të gjithë qarkun mori 18 deputet. Në rast se opozita e bashkuar do të ishte në koalicion, do të garohej për mandatin e 17, duke rrezikuar të hiqte vetëm në këtë qark Partisë Socialiste 2 ulse në kuvend. Mandatet në qarkun e Fierit u ndan 10-6, por në këtë qark Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, që garoi e vetme, mori 6.348 vota, të cilat i shkuan dëm. Koalicionit opozitari duheshin jo më shumë se rreth 4.000 vota për të prodhuar mandatin e 5, që do i zbriste një mandat Partisë Socialiste, duke çuar rezultatin final në 9-7. Në rast të një koalicioni të zgjeruar të Partisë Demokratike, rezultati do të kishte lëvizur të paktën në 10 qarqe. Kjo edhe pse Partia Demokratike në vitin 2017 njohu pikun më të dobët në rezultatet zgjedhore, një koalicion i gjerë siç po organizohet për zgjedhjet e ardhshme, i siguronte opozitës së bashku të paktën 72 deputet. Në analizë të këtyre të dhënave, gjendet arsyeja pse Partia Socialiste mbështet heqjen e koalicioneve parazgjedhore. Por e paqartë mbetet arsyeja pse kjo kërkesë vjen nga opozita parlamentare dhe çfarë të mirash i sjell ky propozim, pasi të dhënat elektorale flasin ndryshe. Ndërsa debatet politike vijojnë në kryeqytet, kullat shumëkatëshe po lënë hije monumentin e heroi kombëtar Skënderbeut dhe kullën e Sahatit. Janë disa ndërtesa shumëkatëshe të cilat tashmë kanë ngulur rrënjë dhe pas disa muajsh do t'i bëjnë këto monumente të duken si shtojca në miniaturë.
Ky para me është busti i heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. E rrethuan shumë herë dhe po aq herë arriti t'i largonte këto rrethime. Por një rrethime nuk ka se çfarë t'i bëj më, jo Gjergji, por burr nënën në këtë tokë nuk e kthen dot më situatën pas. Rrethimin nga kullat që ndodhin në qendër të Tiranës. Nga lindja në Perëndim, nga veriu në jug, busti i heroit ton kombëtar do të jetë i rrethuar nga kullat shumë kaqe. Lejet për kulla mbi 20 kate të përqendruara të gjitha në qendër të Tiranës do të jenë ato që do të përbëjnë rrethimin e vogël të zonës më të bukur të metropolit shqiptar, e gjitha me bekimin dhe firmën e kryetarit të bashkisë, që do të mbahet mend si kryetari i kullave dhe njeriu që plotësoi oreksin e ndërtuesve për të firmosur sa më shumë leje ndërtimi. Sahati, simboli i Tiranës, pas pak ditësh do të duket si një objekt në miniaturë. Kulla 25 kate në krah të simbolit të kryeqytetit po hedh shtat çdo ditë. Edhe në perëndim të sheshit Skënderbej, një tjetër kull afër Bankës së Shqipërisë po rritet dita ditës. Më ironikja në këtë ambient është pikërisht kjo kull që do të ndërtohet midis 15 katshit dhe pallatit Kadare. Kjo kull betoni do të ndërtohet sipas siluetës së Skënderbeut. Pikërisht heroin kombëtar, njeriu i cili nuk pranoi të ishte i rrethuar nga superfuqia e kohës, e rrethoi Erjon Veliaj me planin e tij për të ndërtuar kate pafund në qendër të Tiranës. Bashkë me katet që hidhen dita ditës, memoria historike e Tiranës po zhduket dhe tjetërsohet. Shpejt, Sahati do të jetë një objekt i padukshëm, i mbështetur në kurrizin e një kulle 25 katshe. Numri i lartë i pushuesve, por edhe punimet në rrugë kanë rikthyer trafiku në dalje të Tiranës. Edhe në Lezhë nga ana tjetër, pushuesit e mbritur nga Kosova kanë qenë në numër të madh, çka ka sjellë radhë të automjeteve. Fluksi i shtuar i pushuesve këtë të diel ka rikthyer trafikun e rënduar në rrugën drejt Shëngjinit. Numri i lartë i shtetasve nga Kosova ka bërë që radhët e automjeteve të ishin të gjata. Edhe qarkullimi në autostradën Tiranë-Durrës ka qenë i ngarkuar dhe shpesh automjetet janë detyruar të qëndrojnë në pritje. Në rrugën e Sarandës, po ashtu numri i pushuesve ka qenë i lartë. Pushuesit nga Kosova vazhdojnë t'i mbeten besnik Shëngjinit pavarësisht pandemisë. Që 6 ditë. Mirë shumë, super. Këtë janë rregull, fantazisht. Ne jemi nga Gjilani, nga Kosova. Ditora po? Gjatë vikendit. Mirë, fantazi. Nga Perizaj. Asnjë besi është më pastër, s'po du me i marrë me emën plazha tjera, qytetet tjera, po Ulçinit. Po mendoj Shëngjini është shembull. Pavarësisht se sezoni ka nisur me vonesë, pushteti vendor nuk ka marrë të gjitha masat për të larguar mbetjet, të paktën në Hamallaj situata mbetet problematike. Po pjesa tjetër është e papastruar, e pa me probleme. Përsa pjesa që kanë stazonin është e pastër, marrin pothuajse privat dhe marrin më mirë. Ndryshe nga vitet e shkuara, në këtë sezon ka më shumë plazhe publike kundrejt atyre private. Kjo duke zbatuar vendimin e qeverisë për parandalimin e koronavirusit. 3 persona kanë humbur jetën në 24 orët e fundit në Shqipëri për shkak të virusit korona. Në raportin e përditshëm të Ministrisë është bërë e ditur se ata vuanin edhe nga sëmundje shoqëruese. Ndërkaq nga testet e bëra, 72 persona kanë rezultuar me virusin korona. Në spitalin infektiv nga ana tjetër janë duke u trajtuar 77 pacientë. Heqja e masave kufizuese të izolimit nga pandemia riktheu edhe krimet në vend. Me hapjen graduale në fund të muajit prill dhe deri tani rezulton se 15 persona kanë humbur jetën si pasojë e krimeve dhe sulmeve me armë. Heqja e kufizimeve të lëvizjes dhe anulimi i masave kufizuese 60 ditore të karantinës për shkak të pandemisë është pasuar me një rritje të menjëhershme të krimeve në vend, ku më shqetësuese është vepra penale e vrasjes. Masat shtrënguese, krahas parandalimit të përhapjes së virusit, synonin të kishin impakt dhe në situatën e rendit dhe sigurisë, por në vend u regjistruan disa vrasje. Krimi i parë kundër jetës në pandemi u regjistrua më 14 mars, ku në Fushkruj u vra Julian Halili. Pas kësaj ngjarje për rreth një muaj situata e rendit ishte e qetë, ndërsa më 23 prill në Korçë u ekzekutua me thik Petrika Treska.
Fundi i prillit dhe fillimi i majit përkon me rihapjen graduale të aktiviteteve dhe lirimin e lëvizjes së qytetarëve, por për fat të keq, kjo periudhë përkoi edhe me rinisjen e vrasjeve, duke arritur kulmin më 27 prill, kur u ekzekutuan 4 persona brenda një dite, 2 në Lezhë dhe 2 në Durrës. E njëjta situatë vijoi edhe gjatë majit, ku në harkun kohor të 31 ditëve u ekzekutuan 5 persona. E njëjta shifër viktimash është regjistruar edhe gjatë këtij muaji, ndonse duhet edhe një javë të përfundojë qershori. Ngjarjet e kësaj periudhe kanë një të përbashkët, nga 5 viktima për muaj, ndërsa 4 prej 11 ngjarjeve në total ishin me ekzekutime të dyfishta. Prej muajit prill deri në ditën e sotme kanë humbur jetën 15 persona si pasojë e vrasjeve, një pjesë e tyre atentate mafioze. Situata paraqitet e përkeqësuar krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të shkuar, pasi në 2019 u regjistruan 9 të vrarë, përkatësisht 3 në prill, 2 në maj dhe 4 në qershor. Nga 11 ngjarjet e regjistruara për periudhën prill-qershor, policia ka zbardhur 8 prej tyre, ndërsa 3 të tjera janë ende pa autor. 2 prej këtyre vrasjeve janë konsideruar si atentate mafioze, që kanë ardhur si pasojë e konflikteve apo hakmarrjes mes grupeve të mirëfillta kriminale. Një nga 3 personat e shpallur në kërkim për vrasjen e 2 biznesmenëve në Laç në 30 maj ka rënë në prangat e policisë, ndërsa është arrestuar në periferit kryeqytetit. Një nga 3 personat e shpallur në kërkim nga policia për vrasjen e 2 fish të ndodhur në 30 maj në Kurbin është arrestuar në orët e mesnatës në Tiranë. Ilir Xhepaj, person me precedent të mëparshëm penal, u prangos nga forcat e rendit pas një operacioni në periferi të Tiranës. Ai gjurmoi prej disa ditësh nga policia, ndërsa agjentët së fundmi kishin informacion se Xhepaj strohoi në një apartament të marrë me qera pranë vendit ku u prangos. Lokalizimi i tij është bërë pasi jetuesit kishin në përgjim edhe bashkëshorte, ndërsa në telefonatën e fundit Xhepaj u konstatua duke biseduar me një person që jepte shtëpi me qera. Pasi ka mbaruar telefonatën, 33 vjeçari ka zbritur në hyrin e pallatit ku banonte për të takuar qiradhënësin, ku më pas ka ndërhyrë efektivët e komisariatit në bashkëpunim me forcat operacionale të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, duke e vënë në pranga. Emri Ilir Xhepaj si bashkëpunëtor në atentat u zbulua pas arrestimit të ekzekutorit Eduard Lamaj në gjendje të plagosur në një klinik private pranë qytetit Studenti. Ilir Xhepaj, i njohur edhe me mbiemrin Lika, ishte shpallur në kërkim bashkë me 31 vjeçarin Elson, i njohur ndryshe edhe si Oltion Alia, dhe 21 vjeçarin Claudio Përkola, djali i një efektivi policie. Pas kapjes së Xhepajt në kërkim për krimin, mbeten edhe 2 të rinjtë e dyshuar, ndërsa policia është në pritje të ekspertizës së 2 armëve të gjetura në një puset pranë klinikës ku po kuroi Eduard Lamaj në Tiranë. Armët janë gjetur nga policia pas njoftimit të dhënë nga një punëtor i zonës në rrugën Pjetër Budi, afër spitalit privat Amavita, në qytetin Studenti, ku u mjekua ilegalisht Eduard Lamaj. I arrestuari i fundit, Ilir Xhepaj, dyshohet se ka neutralizuar 2 djemtë e Paulin Gjergjit në mënyrë që ata të mos lëvizin nga makina në momentin kur Eduard Lamaj ka hyrë në hotel dhe ka ekzekutuar 2 biznesmenët në 30 maj. Më herët Ilir Xhepaj ka qenë i dënuar edhe për grabitje me armë në vitin 2012. 16 ton drogë e trafikuar nga Shqipëria përmes detit është kapur nga Guardia di Financia gjatë vitit 2019. Rajonet më të frekuentuara nga transportuesit janë brigjet jugore të Puljas dhe Kalabris. Rreth 16 ton drogë janë sekuestruar në Itali gjatë vitit 2019 nga Guardia di Finanza, me origjinë nga Shqipëria. Në një raport vjetor, policia italiane bën të ditur se rajonet më të frekuentuara nga trafikantët shqiptar janë brigjet jugore të Puljas dhe Kalabris, të cilat u furnizuan kryesisht me kanabis, marijuan, kokain, por edhe me armë e municione. Autoritetet italiane theksojnë se 15 nga kontrabandistët e arrestuar përdorin gomone oqeanike dhe skafe me motor të fuqishëm, të aftë për të çarë detin me ngarkesë të lartë dhe në kohë të shkurtër. Reparti operativ i rajonit të Puljas bëri të ditur se vetëm në territorin e tyre gjatë vitit 2019 janë sekuestruar 3 ton drogë dhe janë arrestuar 5 skafistë. Reparti operativ i Kalabris informon se ka sekuestruar 2,2 ton kokain, 3,9 ton marijuan, 130 armë mbi 55.000 municione e 320 kg eksploziv.
Guardia di Finanza rendit operacionin Shuz si më të suksesshëm në Catania, ku u shkatërua një grup kriminal i trafikut të drogës i përbërë nga klanet mafioze siciliane, kalabreze, napolitane dhe shqiptare. Vetëm në këtë rajon, Guardia di Finanza ka sekuestruar mbi 403 kg drogë e duke prangosur mbi 40 trafikant droge. Lënda narkotike nuk është i vetmi trafik i kryer nga shtetasit shqiptar drejt brigjeve italiane, pasi policia e rajonit të Ravenës ka sekuestruar 5 cisterna me 163.000 litra karburant e kontrabanduar nga vendi ynë. Rruga detare drejt brigjeve italiane përdoret edhe për trafikun e palishëm të qenieve njerëzore. Vitin e shkuar janë sekuestruar 145 mjete detare, të cilat transportuan 5.000 klandestin. Për këto raste të trafikut të palishëm, Guardia di Finanza ka vënë në pranga 48 persona. Një tjetër drejtim ku Guardia di Finanza u fokusua gjatë vitit të shkuar ishte edhe lufta kundër evazionit fiskal, ku konstatuan 6.841 krime financiare, 1.627 prej tyre për mashtrim fiskal ndërkombëtar, duke vënë në pranga 389 persona, si dhe sekuestruar pasuri me vlerë mbi 1 miliard euro. Edhe pse procesi i vettingut ka nisur 2 vjet më parë, deri tani kontrollit janë nënshtruar më pak se 1/3 e gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë pjesë e sistemit. Nga ky proces janë larguar 98 gjyqtarë dhe prokurorë, ndërsa 108 të tjerë e kanë kaluar me sukses këtë fazë. Të paktën 2/3 e gjyqtarëve dhe prokurorëve të sistemit të drejtësisë nuk kanë kaluar ende në vetting, ndërkohë që ky proces ka nisur 2 vite më parë. Sipas përditësimit të fundit të të dhënave, 257 magjistrat, gjyqtar, prokuror dhe ndihmësa ligjor kanë mbaruar deri tani filtrimin në shkallën e parë të vettingut, ndërsa janë në pritje të këtij procesi dhe 550 të tjerë. Procesi i cili po kontrollon karrierën, integritetin dhe pasuritë e gjyqtarëve dhe prokurorëve ka nisur në vitin 2017 dhe po vijon me ritme të ngadalta, duke u cilësuar së fundi nga KLG-ja si pengesë për plotësimin e vakancave dhe formimin e organeve të drejtësisë. Statistikat e deri tanishme tregojnë një numër më të lartë të gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë konfirmuar në detyrë në raport me ata që janë larguar nga sistemi. 98 magjistrat janë konstatuar me probleme, kryesisht me pasuritë për të cilët KPK ka vendosur largimin nga sistemi, ndërsa kanë kaluar me sukses shkallën e parë 108 magjistrat, shumica e të cilëve presin verdiktin final nga kolegji i posaçëm i apelimit, pasi vendimi është ankimuar nga komisioneri publik. Gjithashtu KPK ka vendosur vetëm në një rast pezullimin nga detyra për një periudhë 1 vjeçare, ndërsa për 17 magjistrat procesi ka përfunduar pa një vendim përfundimtar. Në 33 raste është vendosur ndërprerje e procesit pa një vendim, ndërsa në 8 raste është vendosur pushimi i vettingut. Procesi pati një periudhë 3 mujore ndërprerje për shkak të masave anti-Covid, ndërsa me rifillimin e punës KPK ka hedhur në shortin për shqyrtimin edhe të 120 subjekteve të tjera, kryesisht të gjykatave të apelit. Nga ana tjetër të shkarkuarit vijojnë betejën me drejtësinë, duke u drejtuar të gjithë gjykatës së Strasburgut për të goditur ligjin e rivlerësimit kalimtar për gjyqtarët dhe prokurorët. Është ndar nga jeta në moshën 84 vjeçare Besim Zekthi, mjeshtër i valleve popullore. Artisti humbi betejën me një sëmundje të rëndë në shtëpinë e tij në Tiranë. I vlerësuar me titullin Deri i Kombit, Zekthi ishte solist i pakrahasueshëm i ansamblit këngëve dhe valleve popullore, duke shkëlqyer veçanërisht në vallet e njohura të shqipeve, Fest ka sot Shqipëria e shumë të tjera. Ai ishte ndër protagonistët kryesor që i dha gjerdanin e ardë vendit tonë në festivalin e Edicionit në Francë në vitin 1970. Shohim tani disa zhvillime nga bota. Kriza e papunësisë në vendet e